bish nga zonja dhe zotrinj, mirëserdhe dhe Denis. Shumë faleminderit për ftesën dhe jetona. Një kënaqësi e veçantë, këto minuta ishin tërësisht të kushtuar aty, interpretimit tënd në kitarën klasike, dashurisë tënde sigurisht për kitarën, edhe besoj këtij programi i shkon muzika. Qoftë piano me Lambertin, qoftë kitara me ty, poezit po ashtu. Ju uroj mirëseardhjen të dashur miq. Jemi së bashku tashmë në episodin 86 në programin Artkant, një kënaqësi e veçantë ju mirëpres si e para përshëndetje për këtë vit të ri 2023. Ne sigurisht i bëm të gjitha urimet, sepse përkohë që programi shkuar ishte në datën 31 dhjetor dhe pa tjetër që të gjitha ato urime, por sigurisht edhe gjithçka e mirë për ju, mbarësi, shëndet, lumturi, realizime dhe gjithçka tjetër doni, është edhe ky urim i radhës për këtë takim të parë në vitin 2023. E filluam me mikun tim, Denis Bishgë, njëkohësisht edhe një artist teje të talentuar, një njeri lidhur fort me kitarën dhe madje së fundmi, në 28 dhjetor ka qenë, apo jo shumë pranë ndrimit viteve, ti ke pasur një koncert së bashku me sopranon Ulpiana Liaj. Shumë mirë, si shkoi. Ne kemi disa plane, nëse regjia na ndihmon, kemi disa plane mbulim që mund ta komentojmë edhe më mirë këtu në studio. Të gjithë këtë event të rëndësishëm për ty. Ishte një koncert solistik i tituluar Fantazi për kitare dhe e nisa dhe koncertin me të njëjtën fantazi që luajta dhe për ju sonte, një fantazi nga Siv Leopold Weiss, një kompozitor i periudës baroke. Ishte një koncert i konceptuar në pjesë solistike, por dhe në duete për kitarë dhe kanto, ku eftuar ishte mike ime e mirë, Ulpiana Liaj. Shumë mirë, në fakt ti e ke lajmëruar pikërisht këtu, në këtë program, pak para se sa të zhvilloj koncerti dhe kishe me një dobësit veçantë, si shduket edhe prej pjesmarjes Ulpianës, po ma do mundja që gjithë shka shkoj shumë mirë, ti i realizove për qëmërit të tua, pasaj publiku. Mendoj që publiku i Tiranës e mirë priti si koncert, sepse vinte dhe si një moment festiv gjatë vigjiljeve të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri dhe koncerti ishte konceptuar me repertorin më të bukur të kitarës klasike, por dhe me shumë autor, kompozitor spanjol, sepse kishim edhe një mbështetje nga ambasada e Spanjës në Shqipëri, që na bërit mundur realizimin e gjithë koncertit në Teatrin e Operës. Bashkëpunimi me Ulpianën besoj shkoi shumë mirë. Po. Me Ulpianën kemi fillu, prej disa kosh kemi kryuar një duo kitarë kanto me repertorën ndërkombëtar, duhet thënë. Kemi bërë disa koncerte, cilët kanë dalë shumë sukseshëm. A do të kemi një tjetër festival kitarë për këtë vit? Festivali vazhdon, është i përvitshëm në muajin qershor dhe ka marr tagrin ndërkombëtar sepse dhe artistët janë të një niveli europian dhe botror. Do të kemi shumë ftuar nga Italia, nga Spanja, nga Gjermania dhe kemi menduar që ta kemi të zgjeruar si kalendar sepse nuk duam që të publiku i kryeqytetit ta humbi, por risia do tjetë që do të kemi dhe lokacionet të tjera në qytetet ndryshme të Shqipërisë, gjithmonë për të promovuar instrumentet e bukur të kitarës. Pra nuk do të qëndrojmë vetëm në kitarë këtë sezon të radhës së festivalit? Do të hapemi në shumë qytete dhe risia do tjetë që këtë vit ka menduar mos jemi vetëm kitarë solo, por të kemi disa numra. Të konfirmuar janë një duet nga Austria, kitare flaut, janë dy pedagoge shumë të sukseshme të Vienës, nga Italia kemi një duo nga Roma, dhe mendoj që duke dhënë disa zhanre të ndryshme të muzikës, ne mund të afrojmë më afer me publikun shqiptar. Izbulove dhe të ftuarit, në angelet përveç se të presim me kuriozitet qershorit dhe pa tjetër do t'ju ndjekim. Do një vendodhje speciale për këtë vit, keve menduar, në brenda Tiranës?
Vend të konfirmuar deri tani nuk kemi, por gjithmonë mundohem që të promovojmë objektet të trashëgimisë tonë kulturore, sepse mendoj që një festival është një institucion kulturor që qëllimin kryesor ka evidentimin, promovimin e vlerave të një vendi. Mirë, nuk po ta heq dhe ty mundësinë të urosh diçka të gjithë shikuesve tan për këtë vit të ri 2023, sepse së bashku do jemi edhe pjesën e dytë. Mendoj që për mua është një augur i mirë ta nisni emisionin tënd dhe gjerasin që të gjithë publikun e Top Channel dhe të gjithë shqiptarët ju uroj një vit sa më të mbarë dhe begat. Faleminderit Denis, do të rishihemi në pjesën e dytë me një tjetër performancë të zgjedhur për ne. Ndërkohë që të dashur miq, unë dua t'ju uroj mirë se ardhim për këtë episod nëpërmjet insertit që kam përgatitur për ju. Do të ndalemi tek një në fakt ndër karikaturistët, ose të paktën ashtu e ka filluar ai në fillim për The Telegraph dhe The Spectator, është pikërisht Charlie McCarthy, i cili më pas botoi librin e tij, le të themi një ndër librat bestseller, i cili qëndroi në listën e bestsellerave për rekordin e shumë javëve, bëhet fjalë për The Boy, The Mole, The Fox and The Horse. Ndjekim së bashku këtë rrugëtim dhe këtë profil artistik të Charlie McCarthy dhe rikthehemi në studio për ta komentuar pak krijimtarinë e tij dhe sigurisht për t'ju prezantuar ju të gjitha veprat që ne kemi zgjedhur për këtë episod. Pas pak. The Boy, The Mole, The Fox and The Horse i Charlie McCarthy ka prekur miliona lexues në mbar botën dhe tashmë është ndryuar në një film të animuar. Në moshën 56 vjeçare, autori botoi përallën e tij të jashtëzakonshme, e cila në më pak se 2 vjet shiti mbi 8 milion kopje në mbar botën, duke u renditur në listën e bestsellerëve në Sunday Times, më gjatë se çdo libër tjetër. McCarthy filloi karrierën e tij si karikaturist për The Spectator, përpara se të bëjë një ilustrues librash për Oxford University Press. Ai gjithashtu punoi me Richard Curtis në setin e Love Actually për të krijuar një grup vizatimesh që do të shiteshin në Ankant për Comic Relief dhe ka vazhduar të punoj me bamirësinë të cilën ai e do shumë. McCarthy u zgjod për të punuar në projektin litografik së bashku me Nelson Mandela. Skulpturat e tij në bronz gjenden në hapësirat publike në Londër, ndërsa pikturat e tij janë ekspozuar gjerësisht më shpesh në galeritë e Londrës dhe New Yorkut. Puna e tij është paraqitur në libra, koleksione private, galeri, kopertina revistash, klasa shkollash, kafene, kisha, burgje, reparte spitalesh dhe hapësira të tjera publike të panumërta në mbar botën. McCarthy u kontaktua nga një redaktor i cili kishte parë vizatimet e tij në Instagram dhe më pas i kishte publikuar për Ebury Press. The Boy, The Mole, The Fox and The Horse është botuar për herë të parë në tetor të vitit 2019 dhe ka kaluar mbi 100 javë në 10-ën e parë të listës së bestsellerëve në Sunday Times. Libri i tij u përzjell si Waterstones Book i vitit 2019, Barron's Book dhe Nobel Book i po të njëjtit vit, si dhe fitoi statusin e platinit. Ai u përfshi në Hall of Fame të shekullit të 21, ku përfshihen 149 tituj. McCarthy u vlerësua si artisti i vitit i galerisë Maddox dhe ilustratori i vitit në British Book Awards në vitin 2021. Autori ishte skenarist dhe bashkëregjisor në filmin e animuar të librit të tij. Jemi rikthyer të dashur miq, jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel edhe natyrisht që ne do të prezantojmë ato veprat që ka kemi përzgjedhur për ju për ta filluar mbar këtë vit, edhe për ta filluar edhe me autor të cilët nuk janë përfaqësuar më herët për gjetur vepra të rralla, vepra të vjetra për ju, dhe që sigurisht do t'i kemi në komentin e të ftuarit tim, të ftuarit tashmë të përhershëm të programit, Ardiani Sufi, mirëserdhe. Përshëndetje jetona. Ardi, në fakt ne prezantuam për publikun që herën e parë që do të kemi një ndryshim për shkak të angazhimeve të agjencisë, duroj që ky bashkëpunim të jetë frytëdhënës dhe që sigurisht edhe ti të ndjehesh mirë në këtë program. Së pari të falenderoj për ftesën, ty edhe Top Channel, është kënaqësi e madhe të kontribuojmë sa më shumë të mundemi në bashkëpunim me publikun, me ardhasit, me artistët në tërsi,
për të krijuar një dialog në vazhdimësi të Artkandit, kështu që jam shumë i frymzuar në këtë vazhdimësi të mirë. Okej. Okay. Mirë, të dashur miq, do të fillojmë së bashku nëpërmjet një vepre të rrallë që ne kemi gjetur duke kërkuar në përburime të ndryshme koleksionimi. Kësaj herë do të sillim Buron Kaceli, por një vepër të vjetër në fakt të Buron Kacelit. Bëhet fjalë për një vepër të vitit 1987, metalurgjiku, vaj në karton, ju po shikoni tani në ekranin tuaj, 57 janë centimetrat e kësaj tabloje, për masat e saj që ne e propozojmë atë me çmimin fillestar 3000 euro. Në fakt Buron Kaceli prezantohet në programin ton për herë të dytë. Herën e parë ka qenë në fillesat e këtij programi nëpërmjet një peizazhi shumë lirik, shumë të dashur. Në fakt disa fëmijë në breg të detit, mbi zotërues bluja dhe qetësia e atij peizazhi, Buron Kaceli ndërkohë nga ana tjetër ka qenë edhe burim për një tjetër vepër të rëndësishme që ne kemi nxjerrë në program, si orkiden e Sadi Kacelit, një vepër rezultuar e shitur gjatë sezonit të shkuar, gjatë vitit të shkuar më saktë në programin ton. Kështu që ne kemi zgjedhur që kësaj herë të ndalemi sërish tek Buroni, por pasi kemi kërkuar disa vepra rreth këtij autori, menduam që e radhës të ishte pikërisht metalurgjiku i tij, një vepër e vjetër, një vepër e vitit 87, duket që gramat e kohës kanë shënjuar këtë vepër, e cila duket e vrullshme, me këtë peisazh që na sill pak nga realizmi i asaj kohe, duhet të thënë, mos e harojmë që jemi ende në vazhdën e realizmit socialist dhe kjo tablo përmban element të asaj mënyre të pikturuar, por që patjetër nuk do të thotë që meqense është realiste, nuk ka xhepa shpëtimi dhe krijimtarie të identitetit të vet Buron Kacelit. Ardi. Më vjen mirë si e shpjegove në tërësi veprën. Unë doja të theksoja faktin e një për Buronin, atë që ne e themi në këto qarqet artistike, pavarësisht që ai është në një moshë madhore, Kaceli Junior. Sepse është një pasues i denjë i familjes Kaceli përse i përket pikturës, pra i babaj ti Sadik Kacelit. Pa. Dhe mendoj që në vazhdimësinë e punës ti, si para dhe pas viteve 90, ka një formë lineare shumë të konsoliduar, sidomos përse i përket peisazhit. Në rastin konkret, më vjen mirë që prezentohet ky peisazh për publikun, për koleksionistët dhe për ardhasit, sepse për te kornizave të realizmit socialist, ka një moment, do më thënë, lirie dhe lirike brënda akti peisazhi, pavarësisht që duket industrial, por që ka nota, do më thënë, të një modernizmit të kohës, të cilët në fakt shumë artiste gjedin formën jetona duke i shpëtuar në përmjet temave. Pra, peizazhi ishte një temë në atë kohë, për te kompozimeve që bëheshin me temat historike, që shumë artiste gjedin format për t'i shpëtuar kornizës realizmi socialist dhe për të ndërtuar një situatë më emocionale. Në rastin konkret shohim që po themi kjo pikturë është ndarë në dy plane, plani i poshtëm i cili është më ilustrativ përsa i përket kantierit dhe plani sipërm ku janë të vërbulat e tymit të cilët artisti i ka dhënë me një penelat shumë lëvizshme dhe në një farë mënyre dhe shumë futuristike. Djejmë në këtë vepër të peizazhit industrial, një situatë ku futurizmi futet thellë, domethënë në të, dhe mbi të gjitha mendoj që dhe aspekti koloristik duke qenë shumë potent në ngjyrat e ngrohta, me ndonjë të ftohtë e cila t'jep idenë lëvizjes, e ka të konsoliduar mirë qoftë penelatën, qoftë edhe atë gestin e artistit të kohës, ku shquhet, pa dyshim, ajo rëshkitja apo arratisja me sa të mundeshe, do më thënë nga kornizat e kohës, që ishte realisht shumë e vështirë. A ishte, po pra pikërisht, në një bisedë që kam patur me një artist së fundmi, nuk dua t'ja përmend emrin, dhe më foli shumë për veprat e realizmit në fakt, dhe tha, nuk është koncepti se ato vërtet ishin realiste dhe ne sigurisht punonim brenda një rrymë të caktuar që koha na imponoi etj. Por ato vepra kanë një vlerë, sepse sigurisht që ne gjetëm mënyrën që të shprehnim veten tonë, artin tonë, në përmjet veprave tona, në përmjet penelatës, identitetit, krijimtarisë sonë, pavarësisht se kemi qënë në një farë mënyre shpesher të ngurtë. Por e kemi gjetur mënyrën që të pasurojmë
për shembull buron Kaceli, buron Kacelin në këtë tabel. Në pjesën ndërmuese veprat e realizmit socialist sot koleksionohen si gjurmë historike, por ka dhe vepra të cilat kanë tentativat, domethënë të një arti modern, për kohën, kështu që në rastin konkret jemi përpara një vepre e cila realisht ka element, domethënë të një modernizmi ku unë lidh tek tuk me futurizmin, tek tuk me ekspresionizmin, sepse dhe fundit në atë kohë, domethënë gjithë këto jahonat e manifesteve që ishin përgjatë modernizmit, vinin, si thuash, me vonesë dhe krijonin një shkak pasoj më të diskutimit të brendshëm tek artistët, të cilët gjenin të këto lloj formash, si në rastin konkret, për të dalë tek një realitet i cili është më shumë realiteti që shikon artisti, se sa realiteti që kërkon realizmi socialist. Në fakt, unë personalisht, arsyeja për të cilën besoj që një blerës do t'a blinte këtë vepër, ose unë vetë do gjeja diçka të kjo vepër, është për të më dokumentuar, përveç vlerave artistike të autorit, sigurisht të cilët ju i thatë, është do më dokumentonte në fakt një periud, një ko, unë personalisht nuk isha lindur ende në këtë ko, po do më dokumentonte një ko, një periud artistike, një imazh, një mënyrë të pikturuar që nuk do ta gjej dot më, dhe unë mendoj që kjo është edhe një ndër vlerat e veçanta që kjo tablo na servir apo jo. Patjetër, plus që përgjatë realizmit socialist ka qenë edhe një tendencë që të pikturoheshin ose të ishin pjesë të shënjoheshin nëpërmjet veprave të artit edhe peizazhi urban nëpërmjet industrisë, sepse presupozohej që industria në atë kohë ishte, si thua, motori lëvizës i fuqisë, domethënë të komunizmit dhe të socializmit, dhe në këtë pikë ka një pikë takimi kjo vepër e buron Kacelit me realizmin socialist, por për te i kësajt ka atë që ne po i themi arratisjen tek atë çfar artisti ndjen në kuptimin emocional për te imazhit, domethënë të parë. Këto ishin minutat që ne i kushtuam buron Kacelit, të dashur miq, autorit të parë që ne kemi përzgjedhur për të sjellë për ju sot. Arti, të ftoj të marrësh veprën e kësaj here Bujar Lucës. Do të ndrojmë tablo, do të sjellim për herë të parë një autor që nuk e kemi përfaqësuar ndonjëherë. Në fakt Bujar Luca, të dashur miq, që la Shqipërinë menjëherë pas ndrimit të regjimit në vitin 1990, ai u zhvendos në Paris dhe duke se që atëherë i ka folur shumë botës. I ka folur me ekspozita nga më të ndryshmet dhe me vende nga më të ndryshmet. Ka shkëlqyer në një mënyrë apo në një tjetër ky piktor, piktori filmit, piktori kostumografisë, realizuesi shumë duhet të them filmave, madje nëse jam e saktë duhet të kenë qenë 16 filma, dhe në tre prej të cilave ai ka qenë piktor. Pra Paris, New York, Londër, Mosk, Bruxelles kanë qenë në disa nga qytetet ku ai ka pikturuar, dhe sigurisht që her pas here autori ka ardhur, ka qenë prezente edhe në galerinë e kryeqytetit ton, por nuk ka qenë e thjeshtë për atë si piktor që të bëjë këtë rrugtim. Pra ti hapën këto dyert që janë hapur, por sigurisht që talenti i tij, madomendja pa tjetër, edhe besimi fort tek vetja, vlerat e vetë artistike, këmbgulja, puna e madhe kanë bërë që ai të jetë një ndër zërat më të lakuar sot për sot. Ne sillim nëpërmjet veprës Kino Studio, vaj në Fajazit, 46 dhe 38 janë për masat e saj. Vite 80 vjen kjo vepër, edhe kjo një vepër relativisht e vjetër që ne propozojmë me çmimin fillestar 1500 euro. Kemi qenë bashkë kur e kemi zgjedhur dhe më një herë të ka goditur. Bashkë dhe me një dëshirë të mirë. Dëshirë të mirë sigurisht për të sjellë dhe autorin Bujar Luca në program. Patjetër, edhe në rastin e buron Kacelit, po edhe të Bujar Lucës, ne duhet evidentojmë shumë edhe krimtarin pas viteve 90, sepse ka një krimtari, do më thënë, relativisht pasur, të plot, në mënyrë konsistente, por në përsej përket veprës që kemi sot për publikun, mendoj që ne kemi vazhduar dhe pohecim sot në atë pjesën lirike të realizmit socialist. Pra dhe në rastin e kësaj vepër, është një vepër që i shpëton pak, unë themi, kornizave të realizmit socialist. Ka një lloj lirike. Ka një lloj poezie, domethënë, brenda. Kjo nuk ndihet vetëm nga imazhi i shpendëve apo i peizazhit, po edhe tek aspekti koloristik. Ka një marrëdhënie që lidhet shumë me pjesën e impresionizmit, domethënë, të impresionizmit të vonuar. Dhe mendoj që në këtë rast ato si pëllumba nuk janë vetëm thjesht si shpend, po duke nga di si personaje që komunikojnë ndërmjet tyre, duke i dhënë një lloj lirike, domethënë në pamje të parë të thjesht, por shumë të fortë në kuptimin emocional. Bujar Luca ka qenë i evidentuar sidomos në
në para viteve 90, ashtu si që e evidentuat përse i përket elementit si piktor kostumesh ose piktor filmash, por gjithsesi ka pasur një krimtari të pasur edhe në atë kohë, sepse gjithmonë ekspozitat të një pasionesh ka qenë pjesëmarrës i rëndësishëm. Kjo është një vepër shumë e veçantë për krimtarinë e tij, me një herë një sy ose një publik i cili është shumë afër. Një sy i holle dallon. Jo vetëm autorit, po edhe në përgjithësi asaj periudhe e kupton që neve për ta sot po prezantojmë një vepër që mund ta themi është okazion. Okazion, e keni okazion të dashur miqë në Artkant duke filluar me çmimin fillestar 1500 euro. Bujar Luca i prezentuar për herë të parë në programin ton me këtë vepër të viteve 80, Kino Studio e ti. Në fakt, Kino Studio ku a i ka kaluar shumë kohë, Madomëndja ka punuar aty, dhe a i ka parë nga ky këndvështrim që duket se personajet kryesor në fakt më shumë janë këta plumba, se sa për te... Duket si është këputur nga Kino Studio fare, duket në ato momentin e art artistit para një momentumi, do më thënë ti, dhe kjo është një vlerë e madhe, sepse po flasim për vitet 80, kuptohet vitet 80 dhe në aspektin politik fillon dhe krijohet ajo falling down, pra po bie sistemi, dhe artistët si intelektual kose e kuptojnë fort mirë atë situatë, por me gjitha të, prapë deri në vitet 90, ka qënë një darë e fort e realizmit socialist, dhe në këtë rast, kontributi Bujar Lucës është i jashtëzakonshëm me këtë pikturë që duket e vogël në dimensione, por shumë e madhe përse i përket emocionit potente artistik dhe asaj pjesës, do më thënë, të modernizmin dhe diku. Unë do të aqua bizhu në fakt të dashur miq, Bujar Lucaj, prezentuar për herë të parë, ardi të ftoj të marim tjetërën tablo të radhës, në fakt kësaj herë do të risjelim edhe një herë autorin Luan Boriqi në përmjet bregdetit të ti. Një vepër që ne kemi prezentuar më herë shumë në program, një vepër shumë lirike, duhet thënë, një vepër të cilën vete kam pytur autorin ku është shikon bregdetin dhe më thash për te, në fakt mua më ngjanë më shumë me një vjesht të këndshme që do të shion të gjdo kush nga ju, por është bregdeti vaj në kanavac, kjo vepër me përmasa 70 dhe 70 cm e vitit 2020 e propozuar edhe kjo me çmimin fillestar 1500 euro. Luan Boriqi prezentohet për herë të dytë në program, herën e parë me një tablo nga Durrësi, e cila ka rezultuar e shitur edhe ajo një bregdet, duhet thënë, ndërkoj që kësaj here shumë romantik, na vjen me këto shtëpizat, me këto fushat, duket si të grurit, ose jo, por me këtë të artën bizotruese në gjurat e tokës, dhe ja bregdeti për shioni tani në detaj këtë bregdet të largët, sepse autori duket që e ka par nga larkë dhe nga lartë. Pak të në kjo ka qënë pik vështrimi që a i ka kryuar këtë tablo. Luan Boriqi është një adhurues i kolonive, duhet thënë është ndër ata piktorët e plenerit që vazhdojnë të mbajnë gjallë traditën e të pikturuarit në teren, si në kohët e vjetra, do të thoja unë, ku marrin me vete gjithë qka kanë, pra veglat e tyre të pikturimit, penelat, bojrat, kërkojnë terenin, dhe që sigurisht edhe këtu duhet të përdor fjallën e një tjetër piktorit, cili ka thënë, dalim si për gjuhëti, edhe në fakt nuk dihet se qëfar pejsaje do të prodhoj një autor në momentin që a i del dhe në fakt e shion një pejsaje të caktuar, por varet në qëfar momenti e kap, mund të kap një përëndim shumë të bukur, një përëndim si një poezi dhe a i prodhon një pejsaje fantastik, por ndë njëherë nuk është ka shumë me fat, duke se Luan Boriqi ka shumë me fat. Po, mendoj që i takon pa dyshim artistëve të cilët e ndjekin natyren kudo, përse i përket jo vetëm aspektit çfarë të ofron natyra, po gati si një lloj dialogu me të për të sjell disa situata në rastin konkret të një lloj impresionizmi. Janë një grup i madh artistësh që i takojnë retrogardës sipas gjuhës së historisë së artit, pra janë ata që ndjekin avangardat, por që janë një pasuri e jashtëzakonshme përse i përket sidomos, domethënë, evidentimit të peizazheve të caktuara, të lokacioneve të caktuara të Shqipërisë. Në përgjithësi është një lloj arti shumë turistik, mund të themi, që nxjerr në pa jo vetëm këto vlera, domethënë, të visave tona, por në një farë mënyre ka dhe elementet estetike dhe artistike që lidhen në rastin konkret ka një faktur ose një materje shumë interesante përse i përket aspektit koloristik, e cila gjithë kjo një gjeshje të kryon një perspektiv të çuditshme,
ku autori sipas jush e lidh me atë elementin e bregdetit, mm-hmm. i cili në këtë rast duket si një lloj eko, pra duket si diçka që është në hapësirë, sidomos në pjesën e fundit të kuadratit. Për këtë artist, në ato thënjet, me që u lidhë me thënjet, një nga thënjet e ti shumë interesante është që pikturoj, sepse nuk e shpreh dot vetëm në mënyrë tjetër. Poezi nëpërmjet fjalëve, po e shpreh nëpërmjet pikturës, kështu që në këtë aspekt mendoj që është edhe kjo një vlerë që i shtohet domethënë artkan. E vërtet, mbas aty ku fillon fjala mbaron edhe piktura, por jo në rastin ton. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak të dashur miq, me të tjerë të ftuar dhe të tjera vepra. Jemi rikthyer të dashur miq drejt për së drejti në ekranin e Top Channel në pjesën e dytë të programit ton. Kam kënaqësinë t'ju uroj mirëseardhjet një artiste jetëre. Jemi në pjesën e artistit të ri. Pranë meje është Artiola Gryka, piktore, artiste pamore, më saktë për të përgjithësuar sepse besoj jo vetëm pikturon, por aktivitetin tënd e ke shtrirë në disa zhandre të artit. Mirëseerdha. Mirëse ju gjeta. Si Frida Kahlo, gjarë, ka një gjashmëri natyrore. Pjesa e ballit, besoj e ke frymëzim Fridën? Se jo. Një ndër artistët. Është një ndër artistët më të mëdha të historisë së artit botror, patjetër. Sigurisht që ne kemi dhe një arsye të bukur pse kemi ftuar Artiolën në program, ajo ka sjellë një veprën e saj, bëhet fjalë për formulën speciale, kështu e ka quajtur këtë vepër akrilik dhe tempera në letër, 35 dhe 50 cm, kjo vepër është e vitit 2018 që ne propozojmë me çmimi fillestar 450 euro. Në fakt, tek sa shoh me këtë forma gjeometrike, sigurisht kam kujtimet e mia dhe reminiscencat e autorëve të mëdhenj të artit botror. A je frymëzuar nga dikush? Se jo, gjithmonë kemi pasur artist në dhejnë mundjen tonë, që kur jemi rritur në të formë tjilë. Pse jo, Picasso është një ndër artistit e mitë preferuar. Që t'ka influencuar, po. Dhe ngjyrat e forta janë pjesë e karakterit tim, ndoshta pak specifike e fortë. Ngjyra e kuqe përfaqëson, domethënë. Pintarin tënde. Po, është ngjyra ime e preferuar. Dhe vazhdon me mëtej me format ndryshme, mm-hmm. që përballet pastaj me influencën që ka individi për te botës reale. Shumë mirë. A ka një histori specifike kjo tablo, kur e ke krijuar, si ka qenë gjendja jote shpirtërore, çfarë ke dashur të shprehësh ti nëpërmjet saj? Shpeshherë shumë do dhian momentale, edhe shumicën e rasteve janë thjesht influencë momentit, pse jo, ne e gjejmë shprehjen të formë tillë dhe kështu ka ardhur. Mm-hmm. Ishte thjesht liri. Liri. Jo, unë do thoja për Artiolën, është studentja jone masterit, e cila në një farë mënyre vazhdon fort si një artiste dhe pavarë. Pra, më shumë jemi, ti më shumë të dytës. Dorë artistëve të ri, gjeneratave të reja, dhe vjen mirë që dhe Art Candy e ka si një loj vizioni dhe një loj projekcioni. Kështu që në këtë kontekst është një moment i mirë i saj për të prezentuar në këtë rast një nga ato që mund themi si projektet fillestare. Mm-hmm. Ky është një projekt i cili nesër mund të jetë një dimension shumë i madh, i një vepre e cila futet në një karakter jo vetëm thjesht një lloj formalizmi të njollave dhe të ngjyrave, por që tek këtu ka detaje që lidhen me elementin human. Pra duken ato syt apo disa element portretesh të cilat ndërturen, në mënyrë stilistike me natyrën, por unë mendoj që edhe koleksionistët sot duhet të kenë parasysh që shumë autorë të cilët kanë prezantuar veprat e tyre të mëdha, siç përmendi për shembull në rastin konkret Artiola edhe Picasson, i cili ka prezantuar Guernikën, e ka pasur një cikël të madh të projekteve dhe të skicave derisa shkoi tek realizimi i Guernikës. Sot Guernika është një lloj trashëgimie botërore, por ato skicat, ato gjurmët e para janë shumë të rëndësishme për koleksionistët për t'i pasur si thua si një element themelor edhe fundor të artistit, të Picassos, dhe në këtë rast në fakt ne mund të bëjmë një paralele ku ky projekt fillestar, i cili nesër mund të jetë një projekt i madh, mundet me patjetër të jetë pjesë e një koleksioni i cili do të akthejë atë projektin e madh në një vepër unike,
ku ngjyrat të cilat janë me kontraste, do më thënë të fusin realisht në një bot, imaginare në një bot ku dhe rinia me atë vrullin e saj, do më thënë, ndjehet, si thua, mosha, qënja umane dhe aspekti i një pejzajji, do më thënë, të abstraguar. Artiola, aktualisht, cila është faza e këngëtarisë sënde, jetës sënde, pra me qëfar po merresh, projektet e tua aktuale, studioja jote, qëfar bëhet aty? Kam shumë projekte, do më thënë, në dorë, edhe pse është shkëputur nga një cikël i madh, unë gjithmonë punoj me cikle, pikturash, një mund shkëputet edhe her pas herë rikthehem. Gjatë kohës ti kupton që ke nevojë të rikthesh për të marrë edhe një emocion të caktuar dhe për të kthyer ndoshta një vepër tjetër që mund të jetë akoma më e madhe. Kështu që me kalimin e kohës gjithçka ndryshon nga momenti, nga vitet, një vit tjetër, një periudhë tjetër. Është e vështirë të jesh një krijues i ri në Shqipëri në fushën tënde? Ndoshta edhe po edhe jo. Ka të mirat dhe të këqijat. Por mendoj që gjithmonë duhet jemi optimist edhe për të parë për para. Edhe kjo në ndryshon, në je pak forcë. Edhe Universiteti Arteve në fakt ka pak student. Pse ndodhë kjo? Ka pak student dhe mendoj që është më mirë. Sepse jemi pak dhe sakë. Oke, ka përzjedje, do më të. Ka përzjedje. Mirë, ndërkoj që në pjesë e parë në po flisim për një vepër që buron ka cilje ka bërë gjatë asaj kohë, si që ishte periuda e realizmit socialiste dhe pikërisht ajo pjesë e njohur e metalurgjikut të Elbasanit, sot krijuesit e kanë lirin që të krijojnë çfarë të duan, të ndikohen nga Picasso, nga autorë të mëdhenj të artit botror, edhe nga Frida Kahlo, se vajza duke sikur na i sjell ndërmend Frida Kahlon. Atëherë në fakt ishin të ndaluar të lexoje, të shfletoje rreth këtyre autorëve. Si ndjen veten të paktën që je e lirë? Ndjen mirë, duke dëgjuar edhe prindit tan, domethënë, për kohën që kanë kaluar, ne kemi më thjesht gjithçka. Liria jonë nuk ka kufin, kështu që gjithë kohës nuk kemi mbështetje nga artistët e mëdhej, gjithmonë do kemi, por me kalimin e viteve do kthejmë profilin tonë. Artiola, të falenderoj shumë, uroj që vepra jote të pëlqehet. Faleminderit. Falenderoj dhe Ardin. Do të përshëndes këtu, rishimi programin e ardhshëm, të dashur miq. Shumë kënaqësi. Kënaqësi është e imja. Do të kalojmë tek etydi i radhës, etydi tradit. Në fakt në kësaj herë kemi zgjedhur një ekspozitë nga Abbas Hado, dhe ai një mik i programit, 65 vjet në art e ka quajtur ai. Ndjekim këtë etyd dhe rikthehemi me të tjerë të ftuar dhe performanca të reja në program. Pas pak. Thank you.
Denis Bishga, çfarë solle publikut këtë herë? Një romans, Julia Florida, që mendoj shkonte shumë me etydin që sapo pam të veprat profesor Hado, sepse me të vërtetë që është një ekspozitë që nuk do të humbur, mendoj. Mirëserde Abaz Hado në program. Edhe në pak ka drejt Denis, nëse ati etydi do t'i bashkangjite kjo muzikë, realisht, atë pomendoja që thashtë Denise vazhdonte se ishte bukur, do të thonë vetëm gjenin veprat edhe ne mos flisim fare, ishte gjë e bukur. Po sepse ndonjëherë muzika dhe piktura flasin shumë herë, më shumë se sa fjala. Atëherë, shpeshherë i riktheheni ciklit të ndryshëm të grafikave tuaja, mbajmonë që jemi takuar me njëherë pas përfundimit të pandemisë, ku ju kishit produar një cikl kushtuar tërësisht. Pra cilat janë këto tema që ju ka ngacmuar më së shumti për të për të cilë këto ciklet e ekspozitave tuaja? Jo, gjithmonë unë aplikoj në bazë të gjendjeve ku jam, emocionale që jam, raporteve që kam me mjedisin, me shoqërinë, me familjen, të gjitha këto shqetësime, sugjerime, aplikacione që ne bëjmë, janë gjithmonë të lidhura, sepse në fund fare vepra jonë është shpirti jonë, është emocioni jonë që përjetojmë në momentet caktuar, kur jemi mirë, kur jemi të gëzuar, kur jemi të lidhuruar, kur diçka nuk shkon rreth i qark nesh, gjithmonë këto janë pjesë të pasurimit në veprat e artit, ose edhe në tematikat e një ekspozitet të tërë. Ndërkohë që më pas ju kam djegur një tjetër cikl, ka qënë aji, më sa kjo keni risjel, mos gaboj një cikl kushtuar 11 shtatorit, dhe një pjesë të tablove ju e keni dhuruar dhe ambasadës amerikane. Jemi takuar dhe kemi folur rreth kësaj ngjarjeje. Edhe ajo është një moment shumë i veçantë. Unë sa kisha ardhë, do të thënë, isha në Pallatin e Kulturës në atë kohë, do bëja një ekspozitë dhe ajo ngjarje më ngjalli vërtet një dhimbje dhe doja që vërtet ta bëja dhe kam bërë një cikël të tërë dhe sigurisht që ke një cikël shumë dinamik, shumë i fort nga pikpamja emocionale, janë 4 fletë grafike të cilat janë për masat të mëdha, dhe bën fjalë pikërish për këtë moment, se si fillon një ditë e bukur në New York, pastaj ndodhë ajo që ndodhë, jema është qëndrimi që mbahet, pra forca e ati shteti që e ktheu me njëherë atë tragedi që ndodhë, e ktheu në forcë, edhe betimi që bën dhe, se si shtetet e përjetuan atë u bëhe omazhi ora 12, që gjithë shtetet e Europës dhe botës bajtin heshtje. Po, ndërkoj që tani jemi në 65 vjetorin të kremtimit të punës suaj artistika. Si lindi kjo ekspozit, më sakte, dhe qëfar përzjodhët, diçka të veçantë që ju identifikon ju? Unë pje e vogël edhe unë kam bërë dhe 60-vjetorin. Urima. Bërë 60-vjetorin para 5 vjetësh. Në galerinë kombëtare dhe sigurisht që atje e paraqita gjithë punën grafike time. Një pjesë grafikës, pra ato që ne zgjodhi dhe kuratori e pjesë e Gursu. Dhe mendoj që me grafikën unë kisha mbyllur, si të themi, raportin tim me publikun, pra për të treguar të ecurin time në grafik, vura që nga grafiket e para ku një pjesë janë dhe kjo ekspozit, nëse kjo tjetra ishte më e shpejt, në fillim nuk doja ta bëja, pasaj vendosa që ta bëj një ekspozit të tilë, që përkonte me 65 vjetorin tim, për vetë faktin që koha ishe shumë e shkurëtër, unë isha impinjur me shumë probleme, me shumë të galeristë të Tiranës, dhe një grupë muri që është disa artistë bashkohorë, donin të ekspozonin, dhe unë jalash kohën që kisha ndarë për ta, dhe thash nuk po e bëj, pasaj ato e shkurtuan ditët e qëndrimit, dhe unë me njëherë, thash pa e bëj një ekspozit, improvizova një ekspozit e cilat kishe fillimet e mija dhe fundin tim. Pra, vepra që 90% të tyre janë të pa ekspozuara, pra periuda e fundit dhe periuda e par e fillimit e feminist time. Të gjitha ato vepra që janë edhe këtu në ekran që në tukën për momentin, janë të feminist time, nërsa kjo është ose një... Kur thua fëmiri... Praktikisht qëfar vite, sa vjetës mund keni qënë? Unë kam qenë klasë 4, klasë 5. Qatër keni filluar dhe pikturon? Dhe lidhet kjo, më në thash edhe, e kam thënë dhe në intervjisa tjera, lidhet me një mësullëse në Shqiak, që vjen e mrekullushme, e vizatimi shpresë e Bekiri,
e cila na futi ditit të fusit tek mua dashurinë në mënyrë tepër të ëmbël, tepër të mjaltë, të mjaltëzuar. Dhe që nga ajo kohë unë pasaj nuk jam darë, ajo ka qenë inisiatori, unë kam bërë një ekspozit klas 6, pasaj në klas 8 kam bërë një ekspozit tjetër, dhe ato grafika që janë nga gjimnazi, janë pikërisht klasës, jo, këto janë punë të para, këto janë... Po, i do të shohim, sepse të vazhdojmë. Por, janë pikërisht, kjo është diploma e liceut në grafik, është një ilustrim. Po, shumë interesante. Cikël ilustrimit të tregimi Anastas Kondos Korieri, ka është bërë dhe film. Këto tjerët ase janë periudha fundit, kështu që pra e kam që se doja të ndiqja këtë ritmin. Ritmin, po, për të shpjeguar punët një nga një. Se me që kemi këtë eksperiencë televizive, më salim bosh. Sigurisht. Denis, nuk kam pyetur ti cilët janë autorët e tuaj të preferuar në një tablo që doni të veçoni, nuk e di që farë mardhënje ke Marti Pamor. Si që të ti jeton fillim, muzika shkrijet shumë bukur me Artin Pamor. Duat përmend kompozitorin e famshëm Mario Casanova Tedesco, një kompozitor italian i cili ka kompozuar mbi disa tablo të Francisco de Goyës, 28 kapriço për kitare klasike. Dhe në të gjitha këto kapriço, unë i kam luajtur disa prej tyre, gjehet shumë identifikohet shpirti i artistit. Pra, një muzikant e mund të përqoj energjin që një artist Pamor e ka menduar. Në të njëtë mënyrë, si që tha dhe profesori Dana Sjeltas, frymëzimi nga një muzik, apo nga një dokumentar, apo film artistik, të jep një zbërthim në tablo shumë natyrshëm. Këtë cikli me artin modern të fundit, ka filluar nga muzika Vivaldit, nga 4 sinet e Vivaldit. Ja, për ti më perfekt, për këtu që po diskutonim, nuk mund të kishta. Pra, do më thënë, filloj me atë, doja që 4 sinet, se si do të shu dhe njoja muzikë, njoja, diri sa një moment thash, stop, kjo është pranvera, dhe fillohet të, dhe po t'i sho është në thëllësi, ato janë, kanë një loj këshu, ndarje, vjeshta, dimri, kohë, bora, pra janë një farë mënyre, është kjo rrëth këti problemi vërtitet e gjithë arti. Dhe besoj që jo vetëm në rastin e Vivaldit, por kur pikturoni, besoj shoqëroni me pak muzikë procesin. Sigurisht, unë e kam dhe këte që e shoqëri dhe me poezi. Pra ndaj dhe poezia është pjesë e Artkandit. Abas, në fakt duat të të pyë si ju keni qënë i pari që keni hedhur ide në krimit një qëndra në kandi në Shqipëri. Si shikoni sot pas ka i gjvitesh, mirë është që të kishën në fakt një qëndër të mirë fillë të në kandi, programet televizive janë një tjetër gjë dhe shtëpite në kandit janë një tjetër gjë. Shi, ju e thatë, mund nga e kam, dhe më thonë, dëmë falësh për këtë, se mund jam ke në një emision ku nuk besoj që nuk lejot për mëndë një televizion tjetër, por në kandet fillimisht i kemi e filluar tek News 24. Me iden që unë shkova, në basë galerisë arteve, unë shkova i punësuar tek News 24 si drejtori promocionit të kompanisë dhe producenti emisioneve të mëngjesit. Ndërkom, lindi ideje që të bëjmë këtë në kandet. Në kandet, bile kisha hedhur iden që kur isha drejtori galerisë, por bashkëpunimi i artistëve që shumë i dobët, dhe them që atje unë me gjithat e mbajta në shpirtin tim që dhe në vitin 2009 në kemi bërë ankandet e parat dhe pati suksesi e zakonë, shu si dhe ankandet e juja, që janë shumë me shumë, si themi, konkurim real dhe kemi shiru deri edhe në 7.000 euro në atë kohë. Sigurisht vitet kanë ndryshuar, kohët kanë ndryshuar, tash më veprat e artit vlejnë shumë më shumë, është vështirë të gjesh vepra që mund të lëshohën lirë edhe nga koleksionistët. Duhet vërsuar si një gjë që është shumë fisnike që bëhet nga televizion qovë, nga televizion juve. Pa tjetër. Dhe është një gjë që vërtet është edhe patriotike. Unë e kam thënë edhe kërë më keni ftuar këtu që kjo qështja e blerës e veprave të artit dhe stimulimit të artit, jo vetëm të artit pikturës, për edhe të muzikës edhe, sepse ne kemi shumë probleme që nuk po kemi simfoni, nuk po prodhonët në muzike madhe.
Pra, edhe artet mëdha nuk po realizohen më. Domethënë ne po e përqendrojmë vetëm tek disa shitje të vogla, por ne jemi të detyruar që dhe besoj po do shkoj drejt asaj që ne do kemi dhe qendrën të ku e cila do lidhet edhe me filialet e ankandeve dhe shtëpitë ankandeve më të mëdha në botë. Sepse në fund fare realisht artist ne kemi shumë të talentuar, shumë të mirë. Unë kam parim atë që më shumë për artin shqiptar sepse shtetet tjera për te nesh kanë fuqi të mëdha ekonomike për të kontribuar artistët e tyre. Ju falenderoj shumë të dyve, jemi në fund të programit. Kontributi patjetër që duhet jetë në radhë të parë mbi artistët tanë, mbi bajtin gjallë të historisë së artit tanë dhe shpresoj që ky program ka bërë më të mirën e vet dhe po vazhdon ta bëj. Ju falenderoj shumë për vëmendjen edhe sot. Sigurisht ju le takimin e radhës të shtunën e ardhshme si gjithmonë në ekranin e Top Channel. Mirupafshim.